Përshëndetje të gjitha gra shqiptare në një intervistë të radhës. Jam shumë e lumtur që përsëri po vi sot tek ju me një grua tjetër profesioniste shqiptare, shumë e zonja që do ndaj me ne eksperiencat e saj, të jetës së saj dhe në fakt dhe në profesionin e saj. Marsilda, shumë faleminderit që gjete kohën për të bërë një bisedë të dyja, bisedë gocash, si themi neve. Kënaqësia është gjithë e ime. Faleminderit për ftesën. E kam parë shumë gjëra që keni postuar dhe kështu ka qenë ajo momenti i parë që të kam njohur. Edhe të vlerësoj shumë për iniciativën. Dua më shumë gra si ty edhe të tjera të inspirojnë dhe motivojnë ato që akoma nuk e kanë mendjen e hapur dhe nuk e dinë limitet e tyre, nuk e dinë çfarë mund të arrijnë. Kështu që shpresoj të motivoj më shumë gra. Të falenderoj, unë në fakt të kam vënë re që vetëm duke darë eksperiencën tonë, kjo është enough, është mjaftueshëm për të, do të thënë, për njerëz të tjerë të dëgjojnë dhe të mendojnë që edhe unë është e mundur dhe për mua kjo gjë. Kështu që edhe unë të kam takuar përmes botës virtuale, si në fakt po lindin shumë miqësi, dhe më vjen mirë, kemi folur një herë dhe më vjen mirë që siç thash jemi njohur, sepse mendoj që ke shumë për të ndarë dhe për ndoshta për të ndihmuar audiencën ose komunitetin tonë, sepse jemi të gjitha shqiptare. Dhe mendoj që është shumë mirë që të ndajmë ato gjëra që ne dimë me të tjerët në mënyrë që edhe ata të marrin ato rezultate që ata duan. Atëherë po fillojmë direkt, Marsilda, më përshkruaj pak historinë tënde nga Shqipëria këtu në Amerikë. Si ka ndodhur? Disa ndoshta më të rëndësishme. Po, do I bie shkurt se gjatë nuk mbaron. Unë jam nga Fieri, kam lindur në Fier. Dhe kam jetuar aty derisa vajta në shkollë në universitet në Tiranë, mbarova gjuhët e huaja për anglisht, por studiova dhe spanjisht. Dhe kur isha duke mbaruar masterin, u njofa me dikë, ishim thjesht friends, shok në Facebook. Ishte tani është burrim, por në atë kohë ishte thjesht pen friend, që thonë ata që thjesht ndanim eksperienca, mesazhe, ishim shok Facebooku. Edhe kur djali erdhi për të më takuar, u njohëm edhe ram në dashuri me njëri tjetrin. Dhe kjo ka qenë arsyeja që unë erdha në Amerikë, mbase pak ndryshe nga shumë të tjerë që kanë ardhur mbase me llotari amerikane apo me vizë turistike, edhe kanë filluar from scratch. Siç I thonë shqiptar, fitove ti le bingon, kjo ishte mënyra si erdha unë këtej. Ishte shumë e vështirë, siç mund ta mendosh, sepse sado që I ke gjëra gati, nuk ke familjen këtu, nuk ke njerëzit e tu, dhe duhet fillosh jetën nga e para. Unë kisha një tjetër të ardhme për veten time, për çfarë doja të bëja në jetë. Duke erdha këtu duhet të rimendoja që okay, çfarë dua të bëj. Nuk doja të rija në shtëpi, nuk doja të isha thjesht një mama, por doja të isha më shumë sepse mendoja që nëse nuk ke dikush I për veten tënde, është e vështirë të japësh mend apo të mësosh vajzat e tua të bëhen dikush, apo fëmijët e tu. Kështu që po erdha në Amerikë, direkt I futa shkollës, mbarova për marketing biznes nga UConn, University of Connecticut. Ne bashkë me bashkëshortin tonim aty dhe para 5 viteve vendosëm që të lëvizeshim dhe të vinim në New Hampshire për një jetë më të mirë dhe të fillonim familjen. Kam 2 vajza, një 4 vjeç, që quhet Drama Queen, se bën shumë drama, edhe një 11 muajshe. Edhe ajo që shpresoj të nxjerrim nga kjo intervistë është të ndryshoni pak atë mindset, si themi ne, për të kujdesuri për veten. Dhe kur flas për kujdesurin për veten, jo vetëm të bëjmë masazh apo manikyre, pedikyre, por të kujdesemi për shëndetin ton, që nga mënyra si ushqemi, nga ushtrimet, edhe e di që shumë mama kur e dëgjojnë këtë për herë të parë dhe nuk kanë bërë ndonjëherë fitness thonë, nuk kam kohë. Dhe shpresoj që me këshillat që do jap me këtë intervistë, ti komplet ndryshoj mendimin atyre, që të gjithë kanë kohë nëse ti di ta menaxhosh kohën dhe të bësh gjërat që ti edhe për të tënde po edhe familjes tënde. Absolutisht, kjo është një temë shumë e rëndësishme sepse shëndeti fizik është në fakt e lidhur dhe me shëndetin mendor.
Edhe në mënyrë që neve të ecim në çdo anë të jetës, këto duhet të jenë në vit të drejtë, si them unë, në mënyrë që të kesh energji që të bësh ato gjëra që vërtet do të bësh, sepse janë të lidhura njëra tjetrën. Por më dole diku tjetër dhe në fakt doja të bëje ndoshta lidhjen, ti ke shkuar për marketing dhe biznes në kolegj, si shpjegove, çfarë lidhje ke me fitness? Domethënë çfarë rrite në këtë? That's a good question. Në shpiti është shumë e mirë. Unë jam shumë e pasionuar marketingun. Prandaj lash punën time në shkurt edhe kam qenë gjatë kësaj kohe periudhe të merrem edhe duke hapur kompaninë time të marketingut, ku do kem shërbime dhe servise. Por arsyeja pse doja të ndalohesh atë fitnessi është sepse fitnessi më ndryshoi për të qenë mirë për veten time. Dhe nëse ti nuk je mirë me veten tënde, nuk të jep atë konfidencën, energjinë e dur, është shumë e vështirë që ti të mendosh të arrish gjëra më të larta si të paturit një kompani të tënde, ne të fillosh çdo gjë, si themi ne këtu from scratch, do të thënë nga e para. Dhe ka shumë rëndësi që nëse ti nuk fokusohesh për veten dhe nuk merresh me fitness, nuk mund të arrish shumë gjëra. Për faktin si u futa unë në fitness, ka qenë këtu edhe para 5 viteve isha shtatzan, mbas shtatzanis, mbas fëmijës si të gjithë femrat që kanë kaluar, nuk e njihja veten, nuk dija kush isha, thoja po pse unë vetëm nëndojem dhe thjesht të jem e varur, dhe këta fëmijë janë të varur, ndaj me gjithë vetëm të kujdesem për këta fëmijë dhe kalova si në një gjendje mbas jo depresionuese në atë kohë, por shumë stresuese. Dhe nuk dija kujt i drejtohesha. Aty njofa me palestrën, thash, okay, mbasi kam nevojë të bëj ca ushtrime, të humb ca kile, të filloj në energji dhe sa më shumë futa asaj rutinës që unë të kujdesem 30 minuta në ditë për veten, energjia ime, konfidenca ime vajti aq lart se thash, wow, pse nuk më ka thënë njëri më përpara për këtë gjë? Të nuk kisha dëgjuar ndonjëherë që kur ti futesh në rutinë, ditët që unë nuk bëj ushtrime, ishin ditët që unë ndjesha më depresionuese, haja më gjëra të pashëndetshme dhe nuk bëja dot asnjë gjë tjetër në karrierën time, më thënë ndjesha sikur nuk isha vetveta. Prandaj ka shumë rëndësi dhe prandaj unë po i lidh këto të dyja, që po nuk u kujdese për veten, si mendja, si shpirti, si ushtrimet, fiziku, duhet të vështirë për ty për të arritur golet që ti ke, çfarëdo ato gole të jenë në jetën tënde. Më vjen mirë, në paka shumë në fakt u ndaj të njëjtën histori me ty të zbulimit të palestrës, sepse ishte njëjta gjë që unë nuk ndjesha mirë dhe doja të bëja gjëra dhe nuk e kisha gjithmonë atë energjinë, edhe pak nga pak shkoja në palestër edhe kështu e zbulova këtë dashurinë tjetër për peshngritjen, po ka ardhur gradualisht. Në fillim ndjesha mirë, thoja nuk po e bëj këtë për të rënë nga pesha, po e bëj për atë qetësinë që unë ndjeja, duke bërë ushtrime dhe duke bërë më shumë cardio në fillim, normalisht, sepse aty fillojnë shumë njerëz në ato treadmills, në makina, duke ecur, dhe kur e pash që unë kur dilja nga palestra isha shumë e konfuzuar kur futesha, po kur dilja nga palestra mbas asaj gjysore që unë e bëja, isha komplet një person tjetër dhe kisha trurin e qartë. Do me thënë dhe u vara nga ky proces, thash, wow, paska diçka këtu. Ndoshta e njëjta gjë është ajo që ti ke thënë. Është dhe një gjë shumë të bukur që është një nga motot që unë e përdor kur jam duke motivuar, sepse mund të flasim më vonë. Unë faktikisht motivoj shumë goca që të futen në këtë rutinë, të jenë pjesë e fitnessit, sepse jam personal coach për shumë vajza, por një gjë është sepse shumica vijnë tek mua dhe thonë, unë dua të humb peshë, dua të humbesh 30 pound ose 30 kg dhe nuk arrin të kuptojnë që nuk ka të bëjë me peshën, sa ka të bëjë me si ndije. Do të thënë palestra, nëse ti vete me pesimizëm sepse duhet të humbësh peshë, nuk po vete për arsyen e dur, po kur ngreti pesha, të rrit adrenalinën, qarkullimi i gjakut, të zgjon, nuk ke nevojë për kafe për gjithë ditën, sepse ajo është kafeina jote, ajo është adrenalina jote. Dhe flasëm atë që është, të bën të ndjesh aq energjishme, mund të hedh një derë nga ana tjetër e dhomës, apo ndjesh seksi, ndjesh e fuqishme, mund të arrish çdo gjë, dhe ajo është ajo ndjejësia që femrat sapo fillojnë ta provojnë, jena si të varura, tamam si varura nga cigaria, po vare nga fitnessi, kupton? Edhe mendoj që tamam ka arritur atë rezultat, tamam ka arritur për atë që është më e rëndësishme, pse fitnessi është gjëja më e dur për femrën, për këtë do.
është shumë e vërtetë të njëjtat gjëra që ti shpjegove dhe në fakt mendoj që mentaliteti është ai problemi më i madh. Domethënë ai mosbesimi që ne kemi që ne mund t'i humbim ndoshta ato kile që kemi dhe për atë arsye që ne shkojmë. Edhe është ky mosbesim, për shembull unë e kisha këtë në fillim, nuk e besoja se kam qenë gjithmonë pak çabi dhe nuk e besoja që unë mund të vija nga pesha, prandaj kjo nuk mund të ishte arsyeja që unë fokusohesha, sepse kjo nuk do më motivonte për të shkuar në palestër. Kështu që unë fokusova te pjesa mendore. Thash, okay, po më jep këtë qartësinë që unë kam nevojë, kështu që kjo do jetë ajo motivimi, mendimi, fokusohesha te kjo gjë e mirë, edhe kjo më bënte që të shkoja çdo ditë pastaj. Edhe jam shumë dakord me ty që marrja duke punuar me një trajner, ose në rastin tënd si coach që ti je, edhe unë mora një trajner, edhe në fakt më ndihmoi shumë me konfidencën në fillim, me vetbesimin, sepse është diçka e re, unë se kisha bërë ndonjëherë, vetëm ajo shpjegimi i ushtrimeve, shpjegimi i motivimit, domethënë ai më shpjegonte se si funksionojnë të gjithë makineritë, të gjitha këto gjëra. Dhe pak a shumë edhe unë fillova të besoj që edhe unë mund ta bëj këtë që nga e lehtë, nuk që nga aq e vështirë, sepse problemi më i madh është truri, që ne e bëjmë aq të vështirë, edhe diçka që nuk do të realizohet, po kur e heq këtë pjesë, ti pastaj shikon që vërtet i merr ato rezultate që ti shpjegove, duke filluar nga e ndjerit mirë, e ndjerit e fuqishme, të gjithë këto gjëra dhe pastaj kjo të shton në të fushat e tjera, unë ndjesha më konfidente edhe në punë, ndjesha më konfidente edhe në lidhje, ndjesha më konfidente edhe me njerëzit që ria, domethënë është overall janë të lidhura gjërat apo jo? Mbaj mend, më kujtoi një gjë me punën e trajnerit. Në fillimet e mia, vjan palestër, viti i parë, flas me atë që ishte vetëm eksperimental. Tani që mendoj vërtet nuk ja kisha iden se ta bëja, vetëm kërko video, lexo artikull sepse mendoja që okay, do iki, do ngret sa pesha dhe do jem kështu superstar. Isha aq e gabuar sepse sa më shumë gjëra bëja dhe okay, kam 4 muaj që po bëj ushtrime për barku. Pse nuk kam ky barku? Ose nuk dua të ngre pesha se nuk dua të dukem si burr dhe shumë misconceptions i themi ne këtu, nuk e di si është fjala në shqip, nuk pa më vjen. Por mënyrat e menduarit besoj, misconception. Ka fjalë që është e vështirë, do mundohem që të flasim vetëm shqip. Por më shumë kërkime që bëja, më shumë flisja me trajner që ishin profesional, provoja lloj dietash, arrita të kuptoja cila ishte, i thënë që dietë, se nuk quhet dietë, është mënyrë jetese, mënyrë ushqyese. Dhe arrita të kuptoja që okay, unë nuk dua të jetoj dietë, sepse me dietë gjitha dietat funksionojnë. Mos ha sheqer, mos ha carbs, mos ha vetëm mish, po keto diet, të gjitha funksionojnë, por nuk janë dieta që ti mund t'i bësh për tërë jetën. Pse? Sepse nuk të bëjnë të lumtur. Kush është ai që jeton pa çokoladë? Kush është ai që jeton pa ngrënë çik buka, apo pa ngrënë një gjë? Pse duhet ta limitosh veten nga kënaqësitë që ti ke? Një jetë kemi. Duam që ta shijojmë. Prandaj, unë arrita të kuptoja që sekreti nuk ishte tek ngrënit, mos ngrënit e një gjëje, sepse ato mbas 30 ditësh çfarë ndodhte? Trupi ka nevojë për atë mungesën, për ato carbs, për ato sugar që ti nuk, për ato sheqer që ti nuk po e përdorje, dhe filloi haje më shumë dhe i merre më shumë pound se ç'humbe. Kështu që ishin aq shumë gjëra që mësova dhe këto janë gjëra që unë i këshilloj në grupin tim privat, kam hapur një grup privat vetëm për gocat shqiptare, Albania Fit Club. Edhe unë i këshilloj që okay, nuk ka të bëjë me çfarë ha, ka të bëjë me sa herë ha dhe si e ha dhe sa ha. Dhe kanë shumë gjëra, më thënë, ti mund të hash mbase një herë në ditë, po çfarë ha një herë në ditë? Ndonjëherë duhet të hash më shumë, me pak, po të ketë pak mish, pak perime, pak karbohidrate që janë patatet apo rizi, më të tash, po janë pak e shumë, sepse kur ti je uritur, çfarë ndodh? Ha më shumë se ç'duhet. Dhe truri është i programuar që ti nuk arrin ta dish je i ngopur, 3 minuta mbas je i ngopur. Prandaj neve ndonjëherë kur ham, si të babzitur, themi, oh, u ngopa, po pse nuk e ndodhi më përpara? Po ndodhi më vonë, sepse trurit i duhet kohë që më duket se ngope Elona, mos ha më. Këto dhe shumë gjëra të tjera, dhe njëta gjë me pesha. Ti mund vesh palestër, bësh një gjë këtu, një gjë këtu, po nëse ti nuk ke një trajner që thot, okay, nuk është okay për ty të bësh vetëm këto peshë, se nuk do arrish asnjë gjë. Por kjo duhet kombinohet me këtë, nëse ti do të arrish rezultatet optimale, atëherë është e vështirë. Prandaj ka programe që
janë të specifikuara si beach bar për shembull, janë trajnerë profesionistë që t'japin ushtrime, ti bësh nga shtëpia, mos harxosh kohë me makina, me gym, me equipment, ti bësh nga shtëpia, por aman ti bësh në një mënyrë të tillë që ato 30 minuta ti çon tamam te muskujt që ty ke nevojë dhe ditën tjetër te muskujt të tjerë. Ashtu arrin rezultate më të shpejta. Mbaj mend që kemi goca në grup që erdhën tamam s'kan qenë ndonjëherë në fitness. Edhe erdhën, po kam 3 kalamaq, kam punë full time, nuk kam kohë, kam këtë, kam atë. Edhe pastaj tani janë ato që më thonë mua, jo, po s'bëra ushtrime, nuk iki dot më punë, ose po nuk bëra këtë, më bëhen tamam të vara sepse shikojnë çfarë rezultati arrin. Është gjitha tek mendja. Nuk ka gjë që ne si femra nuk mund ta arrijmë. Drejtëmori, japim jetë jetës, kupton? Nëse ne mund ta bëjmë këtë, palestra është gjëja më mirë. Nuk ka të bëjmë me kohën, është gjitha te mënyra e menaxhimit. Okej, nëse unë e di që nuk kam kohë në bazë dite, le të ngrihem çik më shpejt, bëj para dite, get it over with, right? Edhe ec më përpara. Do thënë ka shumë mënyra që ne këshillojmë si të futesh në rutinë. Është gjitha te mindset ndonjëherë. Ashtu është, po unë e kuptoj dhe në fakt përse njerëzit është pak e vështirë të fillosh. Unë mendoj që çdo gjë është fillimi mbar është gjysma punës, sepse siç the ti, fillon varesh. Po si, do me thënë, çfarë janë disa këshilla për t'i motivuar gratë të fillojnë, sepse kjo është problemi më i vështirë. Nëse nuk e kam bërë ndonjëherë, do me thënë, si të motivohen që të vazhdojnë të hedhin atë hapin e vogël të parë. Do me thënë, do them si u motivova unë, edhe pak a shumë si u motivova unë, është e njëjta këshillë që unë jap gjitha femrave. Mbaj mend kur vjen në palestër, unë thoj, "Ok, do vete 2 herë në javë, nuk vija rregullisht, nuk ishte datë kur vija në palestër. Vija kur të më tek eshe mua, një çik të ndjesha e lodhur, thoya, sot jam shumë e lodhur, nuk vete." Por e pash që nuk parja rezultati, kisha muaj në palestër, nuk shikoja rezultate. Thash, "Ok, unë isha në punë atë kohë, full time, punoja në një zyrë, edhe direkt sa mbaroja punë, vija merja gocën nga kopshti, gatuja si çdo grua që ka punët e saj, edhe nuk kisha kohë. Po ama vura re që vetmja kohë që kisha ishte lunch break. Thashun, unë kam nevojë 1 orë lunch break për të ngrënë drekën? Jo. Shikova, kisha një palestër afër punës dhe thash, "Ok, unë do bëj një takim me veten dhe kështu e fillova." Bëra tamam te kalendari punës, që asnjëri mos më bënte takime me mua në atë orë. Unë nuk jam në orën 12:01. Unë i kam palestër, zhvishesha me vrap, bëja 30 minuta, pa ma ne dia më përpara çfarë do bëja. I kisha ushtrimet në flet, që okay, do bëj këtë, që mos kisha kohë ta bëja ç'do bëj tani, dhe nuk e lija, binte shi, binte bor, nuk e lija. E vetmja herë që mund ta lija është që nuk e di, mbasi janë mbyllur rrugët apo kishte zjarri në palestër, do nuk e lija 5 herë në javë, unë vija atje. Por ama ne fillova me hapa të vogla. Okay, një ditë nuk e bëra 30 minuta, thash do nis me 10 minuta, se mos kam dhimbje. Ditën tjetër 20 minuta. Gjithmonë fillova me hapa më të vogla, vjen në kalendar dhe menaxhoj më përpara që okay, nëse un kam takim me presidentin ditë për ditë në orën 12, do e lësh ti atë takim? Do e gjesh kohën apo jo? Kështu është dhe ajo kujdesja për ty. Nëse ti thua unë në këtë orë do bëj këtë gjë dhe sikur nami të bëhet, dhe sikur ti je në shtëpi dhe ke kalamaun, merre me vete, jepi një lodër edhe bëj ushtrimet. S'ka rëndësi, 20, 15 po bëj, më thënë, get it done, i themi në Amerikë. Më thënë, nuk ka, nëse ti jep atë ultimatumin vetës, gjërat arrihen. Dhe gocat me atë mindset, sa e nisën, vërtet nuk e lanë. Dhe kur e lanë, unë i them që ditën që ti nuk bën palestër, ndëshkoj veten pozitivisht, me kuptimin që nuk arritet të bëje palestër, shko për një xhiro me vrap me karrot, se fëmia ka nevojë të dalë, ose mundo mos hash ai shumë kalori. Prap fokuso te nutrition. Është okay mos të bësh një ditë palestër, edhe 2 ditë apo edhe 3 ditë në javë mos i bësh palestër ose mos bësh ushtrime. Pra ma fokusohu që ato 3 ditë ti mos të hash pica, hamburger, ti harrosh ato poundet që humbe. Është e gjitha domethënë tek rutina, edhe tek nuk po më vjen fjala, po tek ajo më thënë mënyra se si ti e konstrukton ditën dhe javën. Nëse ti e di ditën që ti do të punosh, mos çfarë do të ndodhi, ato janë ditët tua, mos i heq. Dhe kjo është ajo këshilla që them. Filloje, just press the button start nëse duhet të shikosh ushtrimet në
në televizor, se të thënë drejt nuk kemi kohë tani dhe në palestra. Aq më keq tani me këtë pandemi, një vër mask, unë nuk vete do në palestër me mask, nuk vrapoj do me mask. E kam shumë, më duket sikur marangth, sikur nuk më herën do të bëj në shtëpi. Just duke parë televizor, bëj në shtëpi, duke loz me kalamajt. Mos gjej justifikime. Justifikimet janë gjëja më e madhe që unë jepja vetes. O, po mbas s'kam nevojë të humbas pesh. O, po nuk kam kohë, jam në punë. Dhe çfarë? Sapo e thash Marsi, nuk dua të gjej justifikime. E bëra në një fletë të madhe, si my New Year resolution. Jo justifikime për në palestër dhe e çova aty para. Asnjë nga puna ime se kuptonte çfarë ishte. Vetëm unë e dija, se ata nuk dishin. Edhe sinqerisht vinte alarmi, okay? Më duhet iki 12:01 ikja. Nuk doja të dija çfarë emaili erdhi, çfarë pune kisha, është gjitha tek rutina. Po ju fute rutinës, ditën që unë nuk e bëja palesën, ndjesha aq shumë keq, haja aq më shumë gjatë, ndjesha stresuar, ndjesha pija më shumë kafe, është e çuditshme si trupi jon funksionon, sepse trupi ka nevojë për atë qarkullimin e gjagut, për adrenalinën, ka nevojë. Nëse ne nuk e japim trupit të gjë, hipën cakall edhe arrin të mos i hipësh dot, apo jo. Do të lozësh me fëmijët, sa arrin të lozësh dot, okay, mami po pret tu, ti loz te parku. Pse? Loz me fëmijët, shko kërcej me fëmijët. Çfarë do të mundësh të lëvizësh, ajo është good. Nuk ka nevojë që duhet të kesh palestër apo fancy equipment. Janë thjesht justifikime që njerëzit japin vetes. Dorëzohen pa filluar themon. Do me thënë të gjejmë mënyra ta bëjmë pjesë të jetës dhe të ndërtojmë zakonin, sepse kjo është më rëndësishme. Të ndërtojmë zakon, se kur ndërtohet zakoni, ti fillon të mungon vetë kjo gjë pastaj, fillon të kërkon. Harron ti të hash bukë gjatë ditës? Jo, është jeta e gjë. Ja nëse ti e bën pjesë rutinë të jetës, është thjesht ajo, nuk ka zgjidhje tjetër. Aty është gjitha. Nuk është tek humbja e peshës e vështirësia, është vetëm futesh në rutinë. Ajo është vështirësia më e madhe. Ajo është zakoni, sepse pastaj në qoftë se ndërton zakonin nuk mund të ndalosh më. Të njëjtën eksperiencë dha edhe unë. Marsi do të pyesja, po në qoftë se njerëzit, se njoh shumë njerëz që ndoshta palestra nuk mund të jetë, dhe sidomos sot me këto kushte dhe sot me ndoshta okay, dhe palestra mund mos jetë vendi që ata gjejnë për të bërë një aktivitet fizik. Cilat janë ndoshta disa metoda të tjera nga eksperjenca jote? Metoda që kanë funksionuar për mua dhe shumë vajza të tjera, sepse dhe unë nuk vajta më në palestër, mbasi linda fëmijën e dytë, e kam pas më të vështirë, kam pas probleme me qafën, kam vaj fizioterapi, dhe një nga këshillat që më thoshe fizioterapisja është përkundrazi se të dhëm qafa, duhet vazhdosh bësh vështrime, sepse pastaj ato muskujt kurre më shumë. Kjo ishte kur unë u njofa me Beachbody. Beachbody është platformë që ke trajner, kam bërë programe të ndryshme, lloje soje, dhe ti nga shtëpia thjesht bën start, e bën i themi në stream që mund ta kesh në televizor, në tablet, edhe i bën ushtrime. Po janë të dizenjuara në një mënyrë që nëse ti ke nevojë sepse je fillestar, ke për fillestar, ke të avancuar, dhe programet janë të dizajnuara që ti do me thënë për shumë kohë të shkurtër, ke rezultate më të mëdha se që mund të vjen në palestër kur nuk e di çfarë të bësh. Shumica e programeve, përveç sa peshave që them drejtën, kur s'kam gjetë pesha, se është si pandemi peshash, të gjithë duan të ushtrojnë nga shtëpia, nuk do të vejë më njëri në palestër. Kavanoza kam përdorur. Kavanoza turqish, shishe uji, do me thënë nuk do ndonjë lek që të bësh pajisje. Gocat që futen me platformën time, 99 në vit pagojmë vetëm për këtë subscription, që është me subscription, dhe kanë lloj ushtrimesh, ke yoga, ke zumba, çfarë të doj qefi ty. Edhe thjesht press button. Pastaj kanë gjëra të ndryshme që të ndihmojnë për të patur suplementet e dur, se madhomendja aty ku ke ngritur pesha, trupi ka nevojë të kesh proteinë, se nuk ka proteinën e dur, prandaj merr ato protein shake, janë protein plurat. Kur s'kemi energji për bërë ushtrime, marrim atë energizer që t'jep çika atë energjinë që okay, adrenalina këtu, hajtë fillojmë ushtrimen. Dhe këto Beachbody jep, kanë edhe shakes që janë si tip meal replacement, që në vend të hash një vakt, merr këtë shake. Është shumë e thjeshtë, merr almond milk, se ka vetëm 30 kalori, jedh atë, e tund edhe unë nuk ha deri në orën 12, se ajo të mban full, ka probiotik, ka fibra, proteinën, gjitha çka ka nevojë trupi të nisi ditën. Se kur ha për shembull vezë dhe bacon,
të mungon për shumë fibra, të mungon ose ke më shumë yndyrë në beken, më the të thash, nuk është gjithmonë e njëjta gjë. Dhe shumica e gocave, edhe po flas për goca që kanë fëmijë që janë kanë 4 fëmijë ose kanë fëmijë të vegjël, goca që janë në punë, janë infermiere që kanë orare pa orare, i them goca, po janë gra, që 51 vjeç, edhe kur e kanë nisur programin, të gjithë me skepticizëm, po pastaj i them që më bëj foto, bëj masa, se ndonjëherë nuk arrin ta kuptosh ti po humbet kile, sepse fillon edhe merr muskuj, edhe muskuli rëndon. Dhe janë habitur thotë, unë kam gjinse që kisha para se të kisha fëmijë këtu e para 5 viteve, s'më kishin bërë, edhe sot janë futur në ato gjinse. Këto janë ato motivimet që ti fillon të ndihesh mirë për veten tënde. Çdo gjë fillon përmirësohet dhe shikon gjërat me aq ndryshe, edhe nëse për shembull nuk e buxhetin, kupton që sot e kësaj dite 99 në vit është më lirë se palestra, por gjithmonë unë them që edhe sikur video YouTube të bësh, është prap diçka që ti po bën. Tani problemi pse çan ndryshon video YouTube me Beachbody. Ti shikon një video, e zëm se ka ushtrime për barkun, për krahët, por ti nuk e di çfarë do të bësh nesër. Sepse nëse ti bën të njëjtën ushtrim për krahun, për barkun, e mbi ngarkon atë muskël, mund të kesh lëndime. Prandaj trajneri që bën këto programet është më i mirë sepse di çfarë fazash ka nevojë trupi të arrish ato si themin maksimalin e dur, edhe të humbas, se nuk është vetëm e humbje peshe, nuk flasim për humbje peshe sot për nesër. Kjo është ndryshim jetese. Është më e madhe se sot e nesër. Ti jo vetëm humbet peshën, po ndryshon komplet jetesën dhe nesër pas nesër mund dhe mos kesh nevojë për këtë program, sepse di çfarë duhet bërë. Kjo është ajo që unë mundoj t'i inkurajoj gocat të ndryshojnë mënyrën si hanë, si gatuajnë, çfarë i gatojnë fëmijëve, sepse normalisht çfarë gatuan ti, nëse shëndetshme dhe burrë jot, shumë konkret, një shoqja ime ndoqi programin, edhe humbi goxha pesh, u bëri me 6-pack, 8-pack, edhe më tha, mua kam një surprizë për ty, dhe më kishte bërë një video, dhe gjatë gjithë asaj kohe, çfarë kishte ngrënë kjo? Kishte ngrënë dhe burri. Burri ishte shumë i pesh. Burri kishte humbur 50 pound, 30 pound, vetëm duke ngrënë çfarë ngri kjo. Më thënë, asnjë fizkulturë. Do të thënë që ka shumë rëndësi se gjithmonë thon palestra, po ka bëj ushqimi më shumë. Unë them gjithmonë 90% ushqimi, 10% palestra, sepse është vështirë të arrish rezultate nëse ti vazhdon ha pica dhe hamburger çdo ditë. Karbohidrate. Atëherë më dole tamam këtu ku unë jam kurioze, atëherë çfarë duhet të ham? Sepse e përmendej që duhet variety, duhet të ham pak nga shumë gjëra, porcioni ka rëndësi, po çfarë janë, me çfarë këshillon, çfarë duhet të ham? Kjo është pyetje shumë e rëndësishme, edhe ka unë them nuk është çfarë duhet të ham, është ajo, por dhe si duhet të ham. Një gjë që unë kam provuar dhe që shumë goca të tjera ja rekomandoj, janë 2 lloj mënyra të ngrënies që unë ja rekomandoj. Njëra është që të hash porcione të vogla, disa herë në ditë, gati 4-5 në ditë. Për shembull, në mëngjes, kur ti bën vetëm drithara me qumësh, unë nuk jam dakord, sepse duhet të shikosh çfarë lloj drithrash përdor. Unë gjithmonë them, në çdo vakt të kesh, ti biem domethënë ta përgjithsojmë, për measurements 1 cup, e ke parasysh çfarë është 1 cup. 1 cup do të jetë vegetables, half a cup karbohidrate, që përfshin oriz të kaf, ose patate të ëmbla, ose çfarë është një gjë tjetër që është karbohidrat, edhe half a cup mish. Po kjo aq është lunch, do thuash ti para se është mjaftueshëm. Jo, është shumë mjaftueshëm nëse ti ha çdo 2-3 orë. Pastaj ha në 2 orë ha një snack, ha një banane që mund të jetë një frut ose një grusht bajamesh të pjekura pa krip. Mundohu që mos të hedhësh shumë salcra gjërave, sepse kur ti e bën gjellën më të komplikuar, më shumë kalori shtojnë. Ty duket po është e shishme, është gjellë, është supë, se ti ka perime, po sa gjëra i ke hedhur asaj supe. Thon sa më thjesht ti bësh, edhe gjithmonë si thon Chelsea, i të ngrënë ushqyer, sepse jo gjithë kemi kohë të gatojmë ushqyeshëm, flasim rahat, është kur ti bën meal prep, i themi ne, i përgatit në fundjavë më përpara, i futen në kupacka, që kur ti e uritur, dhe nuk e kohë që të gatuash, nuk dua që ti të vesh të hash një sanduiç, që ke 2 feta buk kanë shumë karbohidrat, apo të hash chips në një gjë që është fast food, po thjesht merr atë kupackën, e fut në mikrovalë, edhe voila. Do të thënë një është mënyrë
kur njerëzit nuk kanë mënyrë të hanë për shumë çdo ditëror, se mbas janë infermiere, nuk e kanë atë kohë, tjetër them quhet intermediate fasting, që ti thjesht nuk ha për një periudhë kohe dhe pastaj periudhën tjetër ha normalisht, por normalisht do të hash edhe të balancuar, që të kesh perime, të kesh mish, të kesh karbohidrate. Një shembull më i thjeshtë unë e kam bërë dhe funksionoi shumë mirë për mua. Nuk haja buk, për shembull, filloja të haja buk në orën 12 deri në orën 7 unë haja. Po ama nga ora 7 mbas ditës deri prapë në orën 12 drekës, ditën tjetër nuk haja fare. Mund të pish çaj, mund të pish kafe, jo qumësh, po mund të pish kafe, mund të pish ujë, po thjesht nuk ha ushqim sepse trupi e rezervon energjinë. Ti nuk ndjesh aq i uritur kur mësosh, mbas ditë e parë e dytë, po aman është it makes sense si themi ne, sepse ti thjesht ha më pak kalori se sa do ti mund të hash në orën 1. Nuk është se do hash për tërë ato orë që ti nuk ke humbur, sepse stomaku aq është, nuk mban më shumë. Kështu që ti prapë mund të hash 3 vakte për kohën që ka, por nga që ha më pak kalori, ka të bëjë gjitha me kalori dhe si balancon, trupi fillon djeg dhjamrat, i themi ne, tulet. Janë 2 rekomandime që unë jap, edhe di që ka shumë dieta që thonë, keto diet, ose mos ha sheqer, mos ha karbohidrate, i dëgjojnë për lloj grupesh, por nuk janë dieta ose mënyra të ngrënërit që ti mund t'i bësh për të jetën, sepse ty do të mungoj ajo buka. Gocat e mia han dhe buk, goca që unë e trajnoj. Han edhe ëmbëlsirë, paman duhet të dish kur e ha, sa herë e ha, dhe nëse për shembull ti hëngre tort një ditë, ishin një ditëlindje, haje tortën, shijoje, por ama mos ha karbohidrate për 2 dreka të tjera. Më thënë, mundoh që ti kursesh kalorinë në një vend tjetër. Kompensoja. Balancohesh, gjithë balancë mikro i themi ne këtu, po nuk arritet të balancosh. Nëse nuk ke measurements te Beachbody, kur merr programe, të japin edhe measurements që sa perime do të hash në atë drek, sa karbohidrate, sa mish, dhe nëse nuk e di, unë për shembull kur fillova ti përdorja këto measurements në fillimet e mia, dija që unë në fakt shumë karbohidrate dhe nuk e dija këtë gjë. Haja më shumë porcione të mëdha, se nuk e dija sa duhet të jetë porcioni për një drek. Edhe këto të mësojnë, të trajnojnë që okay, unë e di sa quhet limiti. Sa më e vogël se ti e pjata është më mirë lemon. E mazë në si, tamam. Sepse mësohesh me atë porcion. Tani po, unë tani e di pak a shumë, edhe nuk kam nevojë fare, domethënë që të bëj masa, sepse di sa është half a cup chicken, e di sa është rolls që thon këtu për shembull pate. Kupton që gjitha sa të mësohesh. Ashtu është dhe planifikimi i meals ose i ushqimit është diçka tjetër shumë e rëndësishme, sidomos me jetën e zënë, sepse në qoftë se e kemi paramenduar, nuk ke pse të shqetësohesh kur të merr uria, se ti e ke të përgatitur dhe mund ta hash atë dhe truri mund të fokusohet në atë gjë tjetër që duhet bësh. Është e shëndetshme, pra po i merr atë. Kurse në kohë, kurse në shumë kohë. Kurse në kohë. Nuk ka kohë njëri gatu e di për ditë. Edhe çfarë unë ha dhe familja, kupton? Do na mbase burri mund të jetë çik se është polak, po i pëlqejnë gjëra spicy, mund të jetë çik spice sojaja. Është puna e tij, të mbase mund të jetë çik ndonjë salcë, sa ai nuk është se po ndjen ndonjë dietë, unë jam ajo që jam shumë e fokusuar me çfarë ha, por ama fëmia, babi, se babi jeton me mua, mami, han të njëjta gjëra dhe ata biles kanë rënë pesh vetëm duke ngrënë gjëra që ha unë. Efekti ansori mirë, edhe gjithë familja hanë shëndetshëm. Jo vetëm. Po, ndonjëri martëm, hajde do bëjmë yoga. Qeshin ata, se janë me të vjetrën, po pastaj vjen në qef se i ndjejnë që, po ndjen mirë, kam rënë pesh. Edhe i marr gjithmonë për xhiro, për kështu. Kur është familja healthy e gjithë, edhe ti ndjesh mirë me veten. Unë mendoj që në fakt aftësia e të gatuarit është një aftësi shumë e duhur, sidomos edhe fëmijët tanë. Ti mësosh të gatuajnë mirë dhe shëndetshëm, sepse kjo është një çështje shumë e rëndësishme dhe e ke për ditë, çdo ditë duhet të mësosh se si të hash shëndetshëm, kështu që është një problem, nëse mund të quhet problem i përditshëm, por ka dhe shumë rëndësi mënyrën se si ndikon në anët e tjera, emocionale, fizike, kështu që janë të lidhura të gjitha. Marsila, të falenderoj për gjithë këshillat, shumë të vlefshme. Unë nuk e kisha trajtuar ndonjëherë këtë temë, por është temë normalisht shumë e vlerë. Mos në ditët e sotme, të falenderoj shumë për të gjithë këshillat siç thash. Dhe do të pyesja në fund, ti po përmendje shumë shpesh grupin që ti ke me vajzat e tua që i motivon që të
të ecin më shëndetshëm në anën fizike, në anën mendore, në të gjitha anët. Ku mund të gjejnë më shumë nëse ndoshta dikush është interesuar të mësoj më tepër rreth këtyre që ti shpjegove? Unë kam një faqe në Facebook, e ka emrin Moms Fitness Center, që është për të gjithë, për t'i motivuar, aty ndaj këshilla, ndonjë receta, kështu që mund të më kontaktojnë aty. Dhe grupi privat që kam është vetëm për klientët e mi, aty ndaj më receta, ndaj të ham, këshillim, ai quhet Albanian Fit Club. Mund të më dërgojnë dhe kërkesa aty, por në përgjithsisht është më mirë të vente e Moms Fitness Center, që aty do me thënë dhe të mësojnë në një gjë falas, por edhe të kontaktojnë nëse duan që të humbin peshë, duan ndihmë më shumë rreth programeve, eksperiencës time, dhe unë jam gjithmonë i mirëpritur, edhe sikur t'i ndihmoj me një këshill, nuk është e thënë të ndjekin programin tim, është një pasion i imi, ky nuk është biznesi im kryesor, siç e thash më përpara, po merrem me të krijoj një kompani marketingu, por e bëj nga pasioni dhe më ka ndihmuar aq shumë mua, kështu që shpresoj të ndihmoj firmat e tjera të jenë tamam konfidente, sepse kur je i shëndetshëm të bë konfident dhe shpresoj që të bëjmë pozitive duke u ndjerë konfidente. Kështu që faleminderit edhe ti, shpresoj që të kemi motivuar ca femra sot. Edhe pse jo, të gjithë të krijojmë atë networking, të ndihmojmë njëra tjetrën me idera se jo të gjithë i din. Kur nuk di diçka, nuk di çfarë po humbet, apo jo? Nga njërë nuk dim çfarë nuk dim. Sa më shumë është për shumë themi që sa pas ka pasur për të ditur edhe për çdo ditë më thonë diçka. Kështu që pse jo, është gjithmonë në zhvillim, jemi në zhvillim të gjithë. Kështu që there's no hard feelings, secili është në atë rrugtimin e vet, por normalisht duke ndarë informacionin me të gjithë, është një mënyrë e mirë për të raise awareness, nuk e di si i them shqip. Do me thëmë për të servirë të një informacion nga fusha të ndryshme. Tamam, të kuptoj. Shumë faleminderit Marsilda, dhe do me dërgosh të gjitha këto link që ti the, që në mënyrë që unë t'i fus në fund të intervistës për dikë që ka nevojë. Edhe të falenderoj shumë për kohën, sepse e di që je shumë e zënë edhe me fëmijët e vegjël, edhe faleminderit, edhe ndoshta do shihemi në intervistën e radhës kur ti ke për të ndarë në atë fushën tjetër të marketingut atëherë. Faleminderit për ftesën, edhe keep up the good work, i themi ne këtu. Shpresojmë që të kemi më shumë femra shqiptare në biznes, ku do të jenë entrepreneurs, të jenë pse jo lartë më lartë. Absolut, si për Marse të reja, sepse... Si për Marse, po gja fjalën. E ka mësuar unë më shumë, sepse shumë herë nuk e dija se si mund të quaj në shqip, thonë business owners ose entrepreneurs, është kjo fjala e fundit, por e kam dëgjuar sipërmarrëse duke folur me shumë njerëz, dhe thosh, okay, sipërmarrje, në fakt kjo është ti merr një sipërmarrje të re mbi veten tënde, amin ka kuptim. Jemi komunitet i madh, pse të ndihmojmë pse mos të ndihmojmë njëri tjetrin. Ndonjëherë kur hapesh e krijon ato networking, krijon ato relatat, ashtu ndihmojmë njëri tjetrin, sepse të gjithë kemi golet tona, nuk ose siç po flisim më përpara, nuk i vjedhim ndonjë klienti ndonjërit. Ti di diçka, pse jo ta ndash me mua? Sa më shumë sukses ke ti, aq më shumë kam unë, sepse ne kupton mund të ndajmë atë suksesin bashkë në farë mënyra. Që shoqëria jote rritësh e ti, sepse të ndihmon me mindset, me këshilla, është një gjë kur arrin ta hapësh botën, mundësitë janë pafund. Ti duhet të dish hapësh botën, dhe prandaj mendoj që programet e tua do jenë aq shumë të vlefshme, se siç e the, kur ti nuk di çfarë nuk di, si do përparosh. Edhe duhet të varesh nga njerëz që kanë kaluar këto gjëra, kanë eksperiencën e dur, se jo të mësosh, në duhet të investosh çik për veten, nëse nuk investon, nuk arrin të përparosh të shkosh aty ku do ti. Jemi të ndërlidhur, unë gjithmonë e them këtë gjë dhe bota ku po shkon, sepse unë normalisht studioj edhe njerëz të tjerë që janë në fusha ndryshme, por suksesi është kur ti ndihmon dikë të arrijë suksesin për veten e tyre, atëherë dhe ti do jesh e suksesshme. Kështu që mënyrat se si ndoshta ne jemi rritur me xhelozira, me scarcity, duke menduar ndoshta që në qoftë se kam unë nuk e ke ti, nuk funksionon kështu. Shkenca ka gjetur gjëra të ndryshme dhe universi është shumë i madh dhe neve ka me bollak për të gjithë. Se ajo do e bëj ndryshimin është të gjithë të gjejmë atë njerëzit vinë për ty, jo për shërbimet e tua. Vinë për shërbimin tënd. Ashtu është. Kjo duhet të jetë një gjë që njerëzit duhet të kenë në mendje. Avash, po bëjmë progres. Kjo ka rëndësi. Kështu dhe mund.
Është as long as po hedhim hapat në rrugën e duhur, avash çdo njeri në atë mënyrën e vet, në atë journey të vet, si them unë, por you just have to be consistent, si i thon. Duhet të flasësh derisa njerëzit do marrin kohën e vet, kur të zgjohen, sepse duhet pak të zgjohesh, si thon nga shumë gjëra dhe kur pas është si puna palestres në fakt. Kur shikon edhe zgjohesh, pastaj mendon që wow, unë sa më dua të di dhe më shumë, edhe bëhet edhe kjo një proces varës, po është një proces varës shumë i shëndetshëm, sepse neve kemi lindur për të zhvilluar, nuk mund të rrim në një njëjtin vend. Kështu që është gjë e mirë. Shumë dakord. Marsi, të falenderoj, gjithë të mira, do të jemi përsëri. Gjithë të